Mirë shikues në rrugë, vendosemi në studio për hapësirën e intervistës. Tashmë do të zhvillojmë një bisedë me ish-deputetin demokrat Endre Hasa. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Zoti Hasa, pas rastit të Shkodrës me Valdrin Pietrin, Partia Socialiste pati një tjetër goditje pas një rastit paralajmëruar nga Partia Demokratike dhe kanë fjalën për Agim Kajmakun, kryebashkiakun e Vorës, që u shkarkua sot me një vendim me 5 vota nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Çfarë nënkupton kjo për aktualitetin politik në Shqipëri? Nuk pam ndonjë reagim të madh nga kryeministri Rama përveç se procedurës së njëjtë që ka ndjekur edhe me rastin Pietri, ku thotë se përgjegjësia duhet të jetë personale. Në momentin që përsëriten disa raste, cilat janë pritshmëritë e PD-s në këtë aspekt? Edi Rama ka bërë zakon atë që çdo lloj gjëje që ka të bëjë me përfshirjen më të thellë, kriminalizimin e politikës, atë që pikërisht ky ligj i dekriminalizimit që u arrit me shumë sforcë dhe punë nga opozita dhe Partia Demokratike, po arrin të japi disa frute, ai fshet duart dhe thotë unë s'kam përgjegjësi. Por fakti është krejt ndryshe, përgjegjësi numër 1 për kriminalizimin e politikës, për futjen e vazhdueshve të njerëzve me të kaluar të errët, me të kaluar kriminale në politikë dhe në administratën publike, është pikërisht Edi Rama dhe e ka treguar në gjithë këto vite. Ky i sotmi është thjesht një rast i radhës, është një rast që Partia Demokratike së bashku me të gjitha faktet e ka bërë publike që në muajin gusht, pavarësisht bërjes publike, reagimi i prokurorisë ka qenë shumë i ngadalt. Ai duhet të shkarkohej me njëherë, që në momentin e parë ishin provat të pakontestueshme. Edi Rama e mbrojti politikisht, vazhdon të mbroj dhe sot, dhe vazhdon të japi strehë çdo njerëz dhe mbasi humbin postin publik, vazhdon të japi strehë në Partinë Socialiste. Si duhet veproj një parti politike në momentin që një zyrtar i saj ose një funksionar del me të shkuar kriminale? Duhet t'ja për dorejshme, apo është e mjaftueshme përgjegjësia personale? Partia politike duhet t'i bëjë mirë detyrat e shtëpisë. Duhet t'i shikoj njerëzit e vetë. Duhet t'i shikoj brënda radhe të veta dhe të zjedhi më të mirët, ata që mund të përfajsin shqiptarët. Por kjo nuk bëhet kur interesi primar është vjedhë zhvëndit. Kjo nuk bëhet kur interesi primar është të arrish vetëm një benefit elektoral të momentit. Dhe kjo është ajo që ka bërë Edi Rama prej vitesh. Edi Ramës i intereson vetëm e vetëm të glaboroj pushtet dhe të vedhe këtë vënd. Qëfar duhet bëjnë partitë politike? Partia njës nga vetja. Partia demokratike ka një formular të prosatëshëm, të njashëm me atë që plëcohet dhe plëcon të gjitha strukturat drejtuese dhe njerëzit që dëshirin të kandidojnë në çdo pozicion. Formularin e kanë plëcuar edhe socialistë që kandidojnë, por është mekanizmi i kontrolit. Në radhë parë, po ta bësh të qartë që këtë njerëz nuk mund të jenë aty, dhe po ta dinë të gjithë që nuk e kanë vendin aty dhe ta kesh mision, nuk afrohen njerëzit aq kollaj. Valdrin Pietri, nëse rikthehemi krahas tij, ishte në administratën publike të Edi Ramës, ishte drejtor në nivele shumë të larta, ishte një njerëz që e ka plotësuar formularin të paktën 4 herë. Dhe u desh të arrijë deri tashi që të vlorë. Pse nuk u vun lëvizje prokuroria më parë? Pse nuk u vun lëvizje KQZ-ja më parë për të në kohën që ai ka dorëzuar prandapit, ka proceduar të mirëfillta dhe për administratën shtetërore. Çfarë ka ngelur dhe ke ligji demokratizimit për mendimin tim, e cila nuk është zbatuar ashtu siç duhet, është fakti që për shkak të vëmendjes madhe publike, rastet që ne po shohim kanë bëjmë vetëm ata që kanë gatëruar për një post në votime. Kur kriminalizimi akoma dhe më i thellë ndodhet sot në gjithë administratën publike. Dhe ky është bërë në çdo nivel. Dhe problemi është që është kthyer në sistem. Ne që pastrojmë administratën, pastrojmë politikën, duhet ta heqim sistemin. Sistemi e ka krijuar Edi Rama. Kështu që ky sistem të zhbëhet, në radhë parë duhet largohet Edi Rama. Kjo e sotshmja është akoma dhe njëherë një tregues se sa emergjente janë akoma dhe më shumë zgjedhjet e parakoshme
që duhet zhvillohen në Shqipëri sa më parë. Gjithsesi, e thash dhe niset bisedës, nuk ka patur reagim nga Partia Socialiste në pikën që pret Partia Demokratike dhe opozita në tërsi. Çfarë do të ndodhë më tej? Kanë skaduar shanset për dialog dhe a mund të rikthehen protestat? Nuk është dialogu, pa tjetër që do dy palë, opozita aktualisht është në punë të përditshme, nga një anë me njerëzit, me elektoratin, me ata që ne jemi përdit, dhe nga anë tjetër ne punojmë për të bërë detyrat e shtëpis për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ne ndjekim me përpikmëri detyrat që ne janë lënë, siç duke filluar nga reforma zgjedhore, për cilën grupet e punës opozitës bashkuar kanë vijuar me te i hapas hapi për plotësuar një reformë zgjedhore të plotë dhe radikale në gjitha nivellet, në mënyrë të tillë që t'i garantojmë popullit shqiptar, t'i garantojmë Shqipërisë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Të arrijmë në fund t'i garantojmë shqiptarëve atë që duhet të jenë, Shqipëria të jetë një vend evropian. Sepse fundja fare Europa nuk është thjesht një grupim ku ne duam të bëjmë pjesë dhe çfarë. Është një grupim vlerash. Dhe në radhë parë që ti të bëhesh pjesë, nuk janë vetëm kushte ligjore, kushte ekonomike, apo kushte plotësuar disa forma apo aplikime. Radhë parë janë kushte se ku e kemi çuar në vendin, në çfarë niveli emancipimi, në çfarë niveli besueshmërie të politikës, a janë të lirë këto njerëz votojnë. Dhe pa arritur të bëjmë gjitha këto, hapi numër 1 është reforma zgjedhore, ne po propozojmë, ne kemi çuar në tavolinë propozime konkrete se si të bëhet reforma zgjedhore, kemi krijuar mekanizmat për të përfshirë dialogun për reformën zgjedhore, por çfarë kemi hasur nga ana tjetër? Kemi hasur një mur, një njerëz që nuk do të shoh askën, sepse në radh parë atij i interesojnë vjedhja, zhvatja, PPP-të të tij, vazhdon me teorinë e kapçat kapësh dhe është teori e tij, po që po e përdor sot për tjerët, sepse kjo është sot qeveria e Edi Ramës, kjo është administrata. E vetmja zgjidhje janë zgjedhje të parakoshme, një ditë më parë, duke u bërë patjetër me reformën elektorale, e cila duhet i garantojë njerëzve zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nëse kjo nuk arrihet, pra kryeministri ka bërë qartë se mandatin e tij të paktën deri në vitin 2021 nuk e diskuton. Ka aq kohë opozita dhe Partia Demokratike? Ç'kuptim kemi aq kohë? Çështjet janë të thjeshta. Ta toleroni një pritje deri në 2 vite? Këtu nuk është çështje tolerimi e Partisë Demokratike apo dikujt tjetër. Këtu është çështje që vendi është në emergjencë kombëtare. Është një emergjencë kombëtare që është e njohur nga çdo shqiptar, sepse vuan kurriz çdo ditë. Është një emergjencë kombëtare dhe një krizë thellë politike e njohur ndërkombëtarisht. Shqipëria për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, për të hapur më në fund këto procesin e negociatave të shumë aspiruara, duhet që të realizoj një reformë zgjedhore të plot dhe duhet që të realizoj zgjedhjet me këtë reformë. Tashi, çështja është, Edi Rama ka sot mundësinë që t'i hapi rrugë integrimit vendin, ai është pengesa fundit që po i bllokon shqiptarët në këtë proces dhe sot e ka këtë mundësinë që të paktën të bëjë në jetën e tij një gjë të mirë një herë, mbas gjithë këtyre zullumeve që ka bërë, të tërhiqet. Por që të arrijmë atje, duhet patjetër të bëjmë procese. Proceset duhen të çuar përpara. Gjykata kushtetuese na u tha që do ishte funksionim vjet, na u tha që do ishte në janar, na u tha që ishte në prill, jo më larg se dje ngjova një teori të re që nga marsi viti tjetër do të jetë funksionale. Ne jemi bërë një vend qesharak, prej 2 vitesh nuk kemi gjykatë kushtetuese. Prej 2 vitesh këtu nuk mund vendoset asgjë dhe është vetëm Edi Rama që vendos çfarë të dua. Kjo situatë nuk mund bëj dhe patjetër që dha ai skaku të shkojë më dhe do detyrohet të bindet vullnetit popullor dhe vullnetit të gjithë aktorëve politik. Përmendët disa reforma zgjedhore, a jeni optimistë se do të ketë një të tillë duke parë kushtet aktuale ku opozita reale, në thonjza po e quaj, ndodhet jashtë parlamentit, është një situatë e koklavitur edhe me deputetët tjerë parlamentarë. Çfarë do të ndodhë në qasjen tuaj? Opozita, duke përfshirë gjithë aktorët politikë saj, gjithë opozita bashkuar,
duke bashkëpunuar dhe me aktorë të tjerë, shoqëri civile, ekspertë të ndryshëm, po punon çdo ditë për t'i dhënë shqiptarëve një reformë të plotë zgjedhore dhe kur përfshihet më tej saj. Nuk flasim këtu për kodin elektoral, sepse kjo ndoshta është diçka që krijohet një opinion ndoshta dhe i gabuar dhe në publik. Tu flasim për një reformë gjithë përfshirëse që fillon rrath parë nga Kushtetuta, me ndryshimet e nevojshme që të garantojnë një kontroll të pushtetit, një balans reale të pushtetit dhe një instrument i cili garanton zgjedhjet. Ne kemi qenë të hapur për diskutuar, këtë e bëjmë me gjithë aktorët e tjerë përveç aktualisht parlamentit monopartiak i cili ka zgjedhur të bëjë vetëm deklarata publike, por ne në radhë parë e bëjmë me shqiptarët, e bëjmë me gjithë shoqërinë për të propozuar instrumentat e duar. Kemi punuar për gjithë pjesën për sa ka të bëjë me financimin e politikës përgjithësi, me administrimin e zgjedhjeve, për sa i përket proceseve të identifikimit biometrik dhe votimit elektronik zgjedhjeve, procese që do t'i japin realisht zgjidhje shumë nga problematikave, që pse në Shqipëri ka probleme me zgjedhjet, pse njerëzit votojnë dy herë. Ka kohë ende për ta bërë diçka të tillë pra dhe i qëndron PD-ja strikte kësaj kërkese? Ka koha është çështje vullneti, nuk ka asgjë, nëse ka vullnet politik dhe ka vullnetin e duhur për të çuar gjërat përpara, çdo gjë mund të realizohet, reforma bashkë me teknologjinë, bashkë me gjithë proceset e tjera dhe në një harë kohor prej 90 ditësh. Çështja është çfarë konsiderohet kohë. Nëse zgjedhjet janë për 45 ditë, ndoshta nuk e kohë miratosh dhe ligjin dhe procedurat dhe teknologjinë dhe të bësh zgjedhja ashtu si duhet. Ne po flasim të japim vendit dhe kjo është një betejë që ne kemi bërë. Nuk e kemi bërë betejën për të sjell Partinë Demokratike në pushtet. Do të kërkoja ta përmbledhni për një lajm. Nuk e kemi bërë politikën dhe gjithë këtë fazë për të arritur këtu thjesht të arrim diçka të sjellim Partinë Demokratike në zgjedhje. Ne nuk duam thjesht të sjellim Partinë Demokratike në zgjedhje. Ne duam të japim shqiptarëve një herë mirë një proces demokratik të zgjedhjeve, të japim zgjedhje europiane, të japim njerëzve mundësinë dhe qetësinë të votojnë të lirë, të votojnë jashtë trysnive politike, të votojnë jashtë trysnive të administratës, të votojnë të lirë dhe mos kemë presion nga çdo lloj shantazhi, mënyre, kriminali, bande apo çdo lloj gjëje tjetër që ka të bëjë me lidhjen e partisë dhe pushtetit. Zoti Asa, unë falenderoj edhe njëherë që ishin në studio. Faleminderit juve.